Ndërsa shifrat e fundit të vendeve të punës tregojnë se ekonomia ende ka një rrugë të gjatë rikuperimi nga pandemia, presidenti Biden do të konsultohet këtë javë me ligjvendësit në përpjekje për miratimin e më shumë se 4 trilion dollar shpenzime në dy fusha, infrastrukturë dhe për familjet amerikane. Departamenti i punës thotë se në muajin prill, shkalla e papunësisë u rrit në 6.1% nga 6% që ishte më parë. Sipas zyrtarëve, punëdhënësit amerikanë shtuan 266.000 vende pune në prill, shumë më pak se shifra prej 1 milion që pritej nga analistët. Presidenti Biden mbrojti përpjekjet të administratës së tij dhe paketën e madhe të rimbekëmbjes ekonomike të miratuar në mars pa mbështetjen e republikanëve. Paketa u krijua për të dhënë efekte gjatë një viti, jo 60 ditë. Asnjëherë nuk kemi menduar se pas 50 ose 60 ditëve të para, gjithçka do të ishte mirë. Ka shumë mos pajtime sepse shtimi i vendeve të punës ka qenë i ngadalt. Disa ekspertë fajson pengesa të tilla si mundësitë e kufizuara të familjeve për të kujdesur për fëmijët dhe fakti që shkollat nuk janë hapur plotësisht. Kjo ka qenë problematike kryesisht për gratë. Disa republikanë argumentojnë se pagesat për papunësinë janë shumë bujare dhe dekurajuese që njerëzit të kthehen në punë. Përfitimet e papunësisë, që janë më shumë se fiton në punë një individ, nuk krijojnë një mjedis që është i favorshëm për kthimin në punë. Por disa grupe progresive thonë se problemi është se pagat janë shumë të ulta për shumë vende pune. Pagesat janë shumë të vogla. Njerëzit do të kthehen në punë nëse ofrohet një pagë për punëtorët, nëse ofrohet një pagë minimale jetese për njerëzit. Sekretaria e Thesarit, Janet Yellen, tha javën e shkuar se Amerika do të ketë punësim të plot vitin që vjen dhe se shifrat tregojnë se ende ka punë për të bërë. Presidenti Biden thotë se rritja dobët e vendeve të punës e bën më urgjente miratimin e planeve të tij të shpenzimeve në infrastrukturë dhe për familjet amerikane. Të dy planet kërkojnë rritjen e taksave për të pasurit dhe korporatat. Shumë republikanë janë kundër.